U mërzit Muhammed a.s. në një rast të jetës së vetë. Kësë ju ndërpresh palja, ka tefsire shumë për pse. Ka edhe një tefsir se në nëshmoj një grua një kafire. Se ha, tha të la, po nuk i tha të la zotit, po i tha të la shëjtanit. Normal, se mërzit e i. E Allahu, tha. Wa duha, wa lejli dha se gja, ma wa dhaka rabbuka wa ma kala. Pasha dritën e djelit dhe pasha arsirën e natës kër mbulon qenja. Ma nuk të kalon zotit. Rasë që ka heqër dorë për te. Ma wadda ka rabbuk Allah Allah. Ska heqër dorë zotit nga i, zotit për te, wa ma kala, rasë që është hidhëruar në ti Allah. Ti qanë, qanë, o zotit mu i dhëra më mua, gajri lë magdhubi alehim wa la dhalin. Aja ku i ka thënë, ma dhalë. Ma wadda'ka rabbuka wa ma qala. Ahë që të kalenë Allahu mazdore, ahë që është i hidhëruar. Pra mos me ndo se të ndalë, shpallën se jam i hidhëruar me ti, ja Muhammed. Ka një hikmet tu, ti shomë shejtanët që dhe reagojnë si shëtë thonë. E kur reaguan, le të prisim, le të presim për gjinë e Zotit tëndë. Wadduha, wallejli la sëgja, Ma wadda'ka rabbuka wa ma qala wa lal akhiratu khairun laka min al ula. Ahirati për ti është gjithsesi më i mirë sa dinjaja. Wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Dhe gjithsesi do t'jap Zoti ti dhe ti do t'jesh i kënaqur. Ku i thotë kështu? Të dashurit të vet. Habibit të vet. Dhe me këtë, që të sante dhe mbushte me energji krahërarin të ti, që gjithë një shigjerat e gjehenemit të qufarëve, të munafikinëve, të gafilinëve, dëshëronin të helmonin. Këtu imam Kadri Jadi, thot, ka gjash sende të cilat ja kujtonë Allahu, Muhammed dhe a.s. E këtë janë tri këta që i përmendëm me rëndësi dhe tri janë të fundit që i ledzove për para se të themë këtë pjesën e parë të surët duha. Allahu i tha Muhammed sallam, se jam i hidhëruar me ti, së të lash pasdore, jam me ty pra. Do të japë në dinjan tjetër në ahiret dhe ditë do t'jesh i kënaqur me të. I tha se ahiret është më i mirë për ti. I tha se të gjitha jetim e të mbështetët të dhash stre. Të gjitha të humbur e të udhëzohë, atëherë, mos e refuzo atë që lipë dhe me nimetin e Zotit tënë, ose përmendi nimetit e Zotit tënë, tregoj nimetit e Zotit tënë. Nuk është kërë që ti tregosh nimetit që ti ka dhe në Zotit. Dhe thua shë elhamdulillah, kun të dalën, fahedani, ishe humur dhe më uvzoj, Allahu. Dhe që shumë më rëndësi kjo dhe do të përmbidhim, insha Allah, bëhet rivajet nga një familjarë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam edhe ku imam Mulla Ali al-Qariu e të rëgën sa ishte Ali ibn Abi Talibi kërëm Allahu vajhë i cili ka thëm nuk ka ajet më shpres dhenës në Kur'an për të gjithë umetin Muhammedi sallallahu aleyhi sallam se ajeti وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى Pastaj do t'ja, pa lau të mira më bëdën gjithë, dhe dhe t'je shi kënaqur, e Muhammedi nuk mund të jeti kënaqur, në qëse njën nga umetit një të në gjenem. Shukë të nga.